Ishte kjo një panoramë e përgjithshme, por ka disa detaje cilat kemi nevojë t'i marrim vesh nga terreni dhe heronjt e terrenit janë pikërisht gazetarët dhe kolegët tanë. Xhenur Iseni do të jetë gazetar në gazetën Koha, i cili do të na sjellë gjithçka po ndodh në Ohrin e Bukur që ashtu si marrveshja e Ohrit e dikurshme duket se do të ketë ca reperkusione. Xhenur, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mëngjes, mësë e gjithë. Përshëndetje, kënaqësi që të kemi, dhe që gjete kohën. Atëre, një përmbledhje të shkurtër të ditës para, por edhe ditës së sotme të takimit të Ohrit. Çfarë po ndodh, kush ka ardhur, si kanë ardhur? Po, ajo që është inovacion për dallim nga takimet tjera në Ballkanin e Hapur, është pjesëmarrja domethënë edhe e kryeministrit Malizi, zotit Ditan Abazovic, një herë si vëzhgues, por që me siguri edhe ai do t'i bashkangjitet kësaj nisme, edhe besoj që sot do ta konfirmoj një gjë të tillë. Gjithë domethënë përfaqësuesit e Ballkanit të Hapur u pritën nga kryeministri Maqedonas Dimitar Kovacesi në një darkë pritje dhe dhanë disa deklarata për gazetarët vendas. Marrëveshje që pritet të nënshkruhen sot në Ohër janë, domethënë, lufta kundër evazionit fiskal, njohja e diplomave të arsimit të lartë, pastaj marrëveshje në përbashkëpunim në kulturë dhe në fushën e turizmit. Këto gjëra teorike që se kanë penguar në njërën fakt të raportet në mes Balkanit, por ndërkohë kuriozitetin im lidhet me pulsin dhe opinionet e klasës politike, por dhe qytetarve në Maqedoninë e Veriut, veçanërisht shqiptarve, cila është qasja atyre ndaj kësaj sjelljes së presidentit dhe kryeministrit të tyre, me gjitha dhe raporti me Shqipërinë më ma, a janë ato po aq të dyzuar sa Bashkimi Evropian, i cili është paksa më i qartë në raport me investimin në procesin e Berlinit dhe qëndrimit të Kosovës? E vërteta është se shqiptarët, sidomos shqiptarët në Maqedoninë e Veriut, kundërshtojnë shumë këtë nismë Ballkanin e Hapur, ndërsa sa i përket kryeministit Maqedonas, ai më duket se është i detyruar ta përkrahë, sepse kryeministri Maqedonas Dimitar Kovacevski është ende në hijen e kryeministit Zoran Zaev. Kovacevski ende nuk ka krijuar profil të tij të politikanit në Maqedoni. Jam i bindur që e ndë dhe më thamë, po që se dalim në qender të qytetit Shkupit dhe i pyesim 5-6 qytetarë se kush është kryeministri i Maqedonisë, ata nuk t'ju adin as emrin. Tani të kthehemi te Kosova. Mendimi im personal është që kjo nisma është e destinuar të, si them, të dështoj për faktin se Kosova në kohë është aty. Thirën në mendje hapëri, apo Ballkani i Hapur pa Kosovën që është për mendimin tim, do të thonë kyç për edhe për stabilitetin në rajon. Në kokat e robruara, siç janë disa koka aty të disa pjesëmarrë në Ballkanin të Hapur, nuk mund të prodhohen apo nuk mund të pranojnë idetë e hapura. Pa i pranuar sidomos tribalisti Aleksandar Vučić të kaluarën genocidin që është bërë në Kosovë dhe genocidin që është bërë në Bosni, dhe më thonë pa u përball, të kaluar nuk mund të krijohet stabilitet dhe paq në rajon, dhe është qesuese se si pjesëmarrësit, sidomos kryeministri shqiptar Edi Rama, po lejon që Vučić të diktoj politikat balkanike, pa i pranuar këto fakte, domethënë pa u përballur me të kaluarën. Edhe për këtë fakt, domethënë shqiptarët në Maqedoni janë të indignuar dhe e kundërshtojnë në vazhdimsi, e kundërshton edhe opozita shqiptare më e madhe në Maqedoninë e Veriut, kryetari i saj Zjadin Sela, Aleanca për shqiptarët, domethënë po. Gjenur, në fakt, sepse ai ju lutem. Nuk ju dëgjoj. Ju lutem, vazhdoni, përfundoni mendimin. Ballkani i Hapur duhet të jetë, domethënë, një paradhom në atë formë që vendet të përgatisin për një trek më të madh, për një konkurrencë më të madhe siç është BE-ja, ndërsa në këtë Ballkan të Hapur bashkohen vetëm mendësitë e liderëve që kanë nënshkruar, por jo edhe gjithë ata që proklamojnë në opinion. Dërur, do e dija si është komentuar nga media, nga analistët e Maqedonisë së Veriut, shqiptare, po jo vetëm, deklarata e ministrit të jashtëm rus se projekti Ballkani i Hapur është një projekt serb dhe gjithë, le të themi, pjesa tjetër e deklaratës së tij. Çka komente ka pasur? E vërtetë është se për këtë më shumë ka reaguar zoti Sela, sepse
sepse atë që e ka thënë Lavrov para dy ditësh më duket, zoti Sele e ka thënë para dy muajsh, praktikisht njëta fjalë dhe aty i erdhi në faktikisht si themi në me fjalin politike si bingo dhe me atë atë është duke puentuar të dy ditë zoti Sela. Por kthehemi dhe më thonë edhe një, të komentojmë edhe nga një këndë vështim tjetër diskursin politik që po zhvillohet në Kosovë se kinse Ballkani i hapur është projekt serbi përkrahur nga Moska që e tjerë që ndoshta edhe është ashtu, por nga ana tjetër e demanton fakti se në këtë domethënë Ballkanin e hapur janë dy shtete antare të NATO, siç është Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut, ndërsa pritet të bashkohet edhe Mali i Zi dhe refuzoj të besoj se këto shtete do të mund të lejojnë, domethënë që Rusia ta shtrinë ndikimin e tyre në Ballkanin e hapur, konkretisht në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Si është perceptuar dhe pyetja e fundit për ty Gjenur, se sigurisht ke një ditë angazhuar për para, për shkak edhe të gjithë liderve që ndodhen aty. Si është perceptuar kjo qasja e Shqipërisë ndaj Kosovës, veçanërisht në dritën e deklaratave të Vučić gjatë inaugurimit të tij për mandatin e radhës, besoj është komentuar atje. Atë them, si mund një person me mendësi tribaliste, domethënë promovoj ide të hapura. Ai edhe në betimin e tij për president mandatet e ri, përmendi se do të mbroj Kosovën si pjesë integrale e teritorit së BIS. Kjo të regon që aji ka pretendime teritoriale ende edhe ndaj Kosovës. Kjo nuk si el pak. Edhe shqiptarët më shumë, përvec se komentojnë Vučić, në këtë rast janë të idinuar me kryeministrin shqiptar Edi Rama, edhe realisht tani nuk duat atë proj edhe, si fillim, por disa politikanë. Sidomos shqiptarë në rajon nuk duhen mjekuar dhe jo votuar. Ata janë, si të më mirë, janë fati i fqinjve ta, ndërsa fatkecia e interesave, në më thonë, shqiptarëve, kudo që jetojnë në rajon. Disa liderë duhen mjekuar dhe jo votuar, të falenderoj shumë për këtë batutë, Gjenur. Faleminderit, ditë mbarë.